Ushtrica ka arritur fitoren e 5 dhe për të dytën javë me radhë qëndron në krye të tabelës. Futbolistët e trajnerit Besnik Kollari kanë poshtur ekipin e Gjilanit me rezultat 1-0 në takimin derbi të javës. Rastin e partë të vëlletshëm e patën vendasit kur Ademi shërbeu Sokolin i cili reagoj në këtë mënyrë. Golin e vetëm në ndeshje shënoj Labinot Osmani në përfundim të pjesës së parë. Deri në fund të kësaj pjese, skuadrat nuk treguan edhe shumë nga loja. Ndërkësh në 25 minutat e fundit edhe më pak rast të shënimi, ajo që vlen të përmendet është mundësia që e pati Tahir Ademi për të ngritur e përsin, por goditja ti u ndal nga shtylla. Gjilanësit gjatë tërë ndeshjes nuk arritën të krijonin asë edhe një rast të vëlitshëm. Kosova e Vushtrisë ka 18 pik në vendin e parë, ndërkësh Gjilani pëson një rënjë në ravitje pas humbjes së tretë.